She was afraid. Mida me gjë shpirt që ata të shkojnë në vend vetë atje ku janë. Ti kthehen sa më shpejt po aq se të gjithë edhe kryepiskopi jon edhe papa i Romës kanë thënë që të gjithë të luten se lutja është shumë e fuqishme. Edhe po të lutet njerëzimi për njerëzit që vuajnë sigurisht edhe Zotit në dikmonë. Nëse do të thuash luftë të shenjë, kjo në luftën fetare pas. Dhe unë do të thoja që nëse bëhet fjalë për fe, aq më tepër feja jonë nuk mund të bënte një gjë të tillë, luftë. Që të thuash i krishterë është baras të tregosh dashurin, për ulësin, durimin, dhe s'mund të imaginojt që të shpallësh një luftë. Nëse ky problem mund trajtohet në këtë formë, ndoshta janë interesat e tjetër kujt që futen në to ngjyra pasaj lufte fetare. Unë ndoshta nuk jam kompetent që të them një përgjigje të saktë. Mama, hajde. Mama, hajde.